Allahu i Madhrishëm në Kur'anin famëlartë na thret dhe thotë: "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Dhe Zoti juaj juve ju thret, lutemni mua, unë juve u përgjigjem. Allahu jonë fuqiplotë kërkon prej neve që ne ta lutim atë, ta thrasim atë, t'i përkushtohemi atij. Allahu na përgjigjet në lutjet tona neve. Në një ajet tjetër Allahu fuqiplotë në kaptinën Bekara thotë: "Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib." Allahu dhul Xhelal thotë: "Kur robërit e mi pysin për mua, unë jam afër atyre. Kur robërit e mi Ndin nevojë për Allahun dhul Xhelal. Kur ti edhe une kemi nevojë dhe ndin nevojën me e thirr Allahun dhul Xhelal. Me ju drejtu atij, me ju përul atij, me e kërku qetësinë dhe strehimin tek ai, xhelle ue ala. Allahu thot, inni qarib, unë jam afër, jam afër atyre. Në momentin ti kur e thret atë, Në momentin kur e shpreson, në momentin kur e kujton, inni karib, mos harro, dije, ai është afër teje, ai është afër teje.